Thot Zubejr ibn Adi, radiallahu anhu, shkuam të Enesi i biri i Malikut, radiallahu anhu, ju ankuam ati për atë që vuajnë nga haxhaxhi. E ai na tha, bëni sabër, sepse çdo kohë që vjen pas është më e keqe se ajo që ka kaluar, kështu do të ndodheshë të takoni Zotin tuaj. Këtë e kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij. Pra, edhe ky hadith është prej haditheve që Imam Nevevijiu rahimahullahu ta'ala e ka fut në mesin e haditheve që të bëjnë të nxitosh në vepra të mira dhe të stimulohesh për t'i bërë ato. Ku është lidhje e këtij hadithit me titullin e kapitullit? Këtu thot një ankesë e disa muslimanëve nga zullumi i haxhaxhit. Dhe tjetra, çdo kohë që vjen më vonë, është më e keqe se ajo që ka shkuar. Ku është këtu nxitimi në vepra të mira dhe stimulimi për ta? Do të pse ka vënduar Imam Nevevijiu këtë hadith në këtë kapitull? A ka qenë për zgjedhje e rastëshme? Apo ka qenë për zgjedhje e studiuar? Shpeshere, neve në këto kohëra, kur lexojmë librat e ulemave, sidomos librat e hadithit, mendojmë se renditja ka qenë ashtu, dhe pa ndonjë koncept të caktuar, pa ndonjë qëllim të caktuar, po thjesht ka ndodhur vetvetiu. Dhe kjo nuk është e vërtetë. Se dhe mos të libër i Riyadhus Salihin i Imam Nevevijiu të rahimullahu ta'ala, ndarja e kapitujve dhe përzgjedhja e haditheve ka qenë me studim dhe analizë, nuk ka qenë të më thonë e momentit apo e rastëshme. Dhe këtë marim parasysh këtë regull dhe të bëjmë analizën e këti hadithit në këtë kapitull, do të kuptojmë se pasi që përkeqësohet koha e njerëzve, apo gjendja që njëtë njerëzve. Edhe shkon tu përkesu, atëherë të shpizoj e rasin për të bove i për të mira sot. Dhe mëse bitë të nesër me, se nesër me bot me e keqe, e nuk e din ti, a do të mund është mi bo balë atyre sprovove, apo do të bishë në to. Dhe kjo është një porosi e mbrenshme që e ka kërë rast. Shpizoj e kohën, shpëzoj mundësit e artët që të vinë një jetë, nëse dhëtë me qenë i pasu me veprat mira, nëse dhëtë me qenë i pasu me fitore të një pas njëshme në dynja, para se të vinë ditën para Allahot dhe gjelat. Pjesa e hadithit, gjdo ko që vjenë më vonë, është me e keqe se ajo që ka ikë, dhe i sa të takoni i zokin të pojtë, dhe i sa të vdisni, se cilin njëri e fillon takimin me Allah në gjëral me vdekjen e ti. Qka morim sime prej këti kësaj ndodhije dhe kësaj porosije të pejgamberit së Allahu alaihi wasallam? E para porosije që del me fillimin e këti hadith është se i lejohet muslimanit të ankohet tek dietarët apo pushtetarët për gjenjën si në ta gjinën. Zubejr ibn Adiju ju ankua njerit pej ulemave të sahabeve për zullumin që e vuanin nga pushtetarja sejkohet. Haxhax ibn Jusuf e Thekafi, i cili ishte vali, guvernator, dhe thot, në Irak, në kohën kur nuk ishte khalife i gjithë muslimanëve, në kohën e Abdul Malik ibn Marwanit ishte guvernator në Irak dhe banorët musliman të Irakut u ankuan tek Enesi radiallahu anhu nga zullumi i madh që bënte Haxhaxhi. Haxhaxhi
si pushtetar i asaj kohë. Ishte shumë i vrazhët edhe i ashpër ndaj të gjitha grupeve që ishin përballë e me vitve si dinastisë sundimtare në atë kohë. Edhe normalisht nuk ishte mëshirë ka qëtyra asfalt. E shfezon të pushtetin e ti dhe ashpërsin e ti dhe zullum e ti delin e maksimum. Dhe normalisht zullumi kur shtohet paksohet dhe më thonë durimi të njerëzit dhe fillon ankimi. E kujtë më anku ka ditë muslimat e parë kujtë më anku. Kanë shku dhe janë anku të ulemat. Që sot fatkecish shumica e njerëzve ku kanë probleme dhe të lasha, nuk shkojnë me kërkue zgjidhje dhe këshilla prej dietarëve, për atyre që kanë dituri, po shkojnë edhe kërkojnë këshilla për njerëzve që kanë pushtet, apo njerëzve që kanë dhe një famë dhe autoritet. Këta njerëz shkojnë të Enesi, i biri Malikut, radiallahu anhu, njëri prej ulemave të dalluar prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo do të mbetë për vojtë të muslimanë, vazhdimisht kur kanë probleme dhe të lashe, shkojnë të ankohen për të tek ata që kanë dituri, apo ata që kanë pushtet dhe kanë mundësi të zgjedhin problemet dhe të lashe që kanë ata. Mësimi dhe porosia e ditë, e dytë është që del qesh nga ky rast, se që thuhet në gjuhën moderne, leadershipi i vërtet, udhëheqja e vërtet e njerëzve, qëndron tek dietarët. Se ata janë më të sinqertit në udhëheqjen e njerëzve. Janë më njerëzit me dëmshuri më të madhe ndaj njerëzve në udhëheqjen e tyre. Njerëzit me mëshirë më të madhe në udhëheqjen e tyre. Dhe për këtë shkak, çdo herë që muslimanët do të udhëheqen prej ulemave në problemet e tyre, në jetën e tyre, në përcaktimet e tyre, ata do të jetojnë një jetë të mirë. Në dynjë dhe normalisht ajo që është më e rëndësishme, një jetë të mirë në ahiret. Dhe çdo herë që njerëzit do të ndahen, do të largohen prej ulemave dhe dietarëve, dhe nuk do të veprojnë sipas këshillave dhe porosive të tyre, vazhdimisht do të kenë të dashur dhe probleme, të cilat do të shkaktojnë vetë apo të shkaktohen prej tjerëve. Dhe për këtë shkak, nëse don ti me pas lider dikën, bën atë që ka dituri. Pse? Sepse ai që ka dituri fetare, e njeh Allahun dhul xhelal, madhdinë e tij, e respekton fjalën e tij, ka frikë nga ndëshkimi i tij, ai njeri nuk mund të bëhet sebeb të dënimit tan, të dështimit tan. Allahu dhul xhelal në lidhje me këtë thot, wala tuti' men aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furuta. Në surën Kef, shikoni që fatë porosit të madhe, që fatë kësisht shumë herë e harojnë në jetën tonë të përdiqme. Wala tuti' men aghfalna qalbahu an dhikrina. Mos respekto atë që zemra ti është nga flet nga përkutimi jonë, në nga përkutimi Allahu dhul xhelal. Mos respekto atë që zemra ti është nga flet nga përmendja Allahu dhul xhelal. Wa teba hawa dhe ndjek efshin e ti. Sepse ai njeri i ka punë e ti që ka përderdhuna e si ka mësimet një muti. Dhe të qikoni dy vese. Kush i ka, mos e ndjek dhe mos e respekto atë. Ai që zemën e ti e ka të shkujdesur nga përmendja Allah. E neglizhon përmendjen e Allahut. E lën pas dore përmendjen e Allahut. Ka gaflet nga përmendja e Allahut. Ua të ba hawa dhe ndjek efshin e ti. Pa nuk ndjek Kur'anën dhe sunetin. Nuk ndjek fjallët e Allahut dhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ndjek efshin e ti. Ky njeri punët e ti ka shka përderdhuna. E si ka mundësi ai me të ndihmu ty. Kur ndalemi dhe të analizojmë se kanë ndjekin sot muslimanët,
Kujt i nështrohen sot musliman dhe shohim se në shumicën e rasteve ata që u imponohen si lidera, edhe ata që u imponohen si pushtetar, edhe ata që u imponohen si udhëheqës, janë prej kësaj kategorie që nuk e përmendin Allahun dhe ndjekin epshin e tyre, e paken ata që e kalojnë ditë dhe natën në adhurim të Allahut Xhelal. Sikurse e porosit Allahu Xhelal në ajet pak më herët muslimanin: "Wad'u rabbaka tadhallan wa khufyatan", lutë Allahu Xhelal me përulje dhe me në vetmi, edhe pastaj thot dhe bëhu me ata që e përmendin Allahun dhe kryen atë ditën edhe natën. Dhe me namaz dhe me ibadet. Dhe normalisht se koka e këtyre janë ulemat. Dhe na vazhdim i shdur të kemi parasysh këtë regull, që të mundohemi në jetën tonë të ndjekim ulemat në lidhje me problemet tona të përgjithshme që i kemi. Porosia e tretë, delshesh se pushteti i haxhanit ka qenë pushtet zullumqar. Edhe këtu ka konsenzus të ulemat. Të gjithë ulemat e kohës së ti dhe mas kanë dëshmuar se Haxhaxhi ka qenë zullumqar dhe ka vrarë njerëz të pafajshëm dhe ulema. Pse? Se ata i kanë dhënë kafshë në zullumin që e ka bërë ai. Edhe kjo çështje i ka dy skale dhe mese. Do thotë dalja kafshë një pushtetari zullumqar. Një ekstremizëm është kur njerë, se cili njeri, pa pas diturit dhe pa i matë fortët e veta, i dërë ka shqin një pushtetarit zullumqa, edhe bëhet sebeb që të bëhet një gjakderdhje e madhe mes muslimanve, pa kur një farfitore. Edhe kjo është ajo që kanë bërë një historinë islamën vazhdimisht havariq, si sekt e devijuar nga rruga e hisunetit. Dhe për balë të ekstremizmit, kemi ekstremizmit tjetër. Që çdo zullumi që është bërë njerëzve, ata e kanë pranu dhe janë dakordu me te. Dhe e kanë heshtë ata. Pse? Se aje është pushtetar, duhet të respektu, duhet ndëru, edhe nëse bënë zullum. Edhe kjo është zakonisht qëndrimi i islame i murgjiave, të cilët nuk urdojnë të mirë dhe nuk dalën nga e keqa dhe nuk rrezikojnë veten e tyre për përmirësimin e gjendjes së muslimanëve. Dhe mesi mes dy ekstremeve është rruga e ehlisunetit, i cili jo çdo herë kur ndodhet një pushtetar zullumqar, ata çohen kafshë tij dhe rebelohen atij. Por ata japin këshillën atij dhe vazhdimisht rezistojnë me adhurimin dhe vepat e tij e tyre zullumin e zullumqarit. Dhe i tregojnë se ti nuk e bën zullum. Andaj në kohën e Haxhaxhit po shoh ulema. Për ty me përshembull Enes radhiyallahu anhu. Po mas Enesi si sahabe ka pas Hasan Basriu, Said ibn Jubeiri, e shumë ulema tjerë. Bile bile, dhe thot, Haxhaxhi, Said ibn Jubeiri, radhiyallahu anhu, e ka maltretu dhe ka mbyt duke e maltretu. Pse? Sepse ai nuk ju nështru zullumit të Haxhaxhit. Dhe ja dheke të vërtetën në sy. Dhe ajo i pengoj këti zullumqarit. E kjo është kuptimi asaj që nga thonë për nga mejlës Allahu Aleyhi Vesellem, se i dhe shuhada Hamza, o rëgjurën kama ila sultanin gjair, fa nësahahu, fa katelahu. Zotniu i shahidave është Hamza radhiyallahu anhu. Dhe me te së bashku njeriu i cili u ngrit ka që një pushtetarit zullumqar dhe e këshiloj atë. E aji përshkat të kësa e këshilës e vrahu atë. Ba aji që nga prej zotnive dhe shahidave zbashku me Hamza radhiyallahu anhu. Pse ja thot të vërtetë e pushtetarit zullumqar dhe nuk e kursen vetë vetën e ti në këtë rritje. Dhe kjo hadith e pëson rrugën e hadithën e tjetë. Jo me bon
rebelimet, të cilët e fusin popullin, më një abis, pazida dhe rëmdallje, një një luft dhe lavrasese, por asë bëm dhe atyre që heshtin patrecit dhe zulumet dhe devijimet e pushtetarë. Por e thëjnë fjallë në vërtet, edhe nëse ju kushton jetë. E thëjnë fjallë në vërtet, edhe nëse ju kushton jetë. E kjo sot është shumë shtirë dhe shumë rallë me gjithë. Se njërëzit para përqenë komoditetin e tyra, rallëkën e tyra, jetën me vëllëk, jetën me të mira, është shumë shtirë, mu tërhekë për të gjitha të mira dhe të dynjosë, me jetu në kushtet të vështira, duke i përbalë, zulumit, apo padresisë të kushtetit, apo regjimit. Dhe këtë, du të kemi vazhdimisht parasysh, për të qenë shpirt lirë, për të qenë njërës që nuk bënë sklavë të kushteteve, por mundohen të nështrohen kushteteve të drejta, dhe të korrigjojnë ato kur gabojnë. Dhe të korrigjojnë ato kur gabojnë. Dhe kështu ka qenë roli ulemave në historinë islame. Vazhdimisht, ka qenë vedia e gjallë, ndërgjegje e zgjuar e popullit që ka orientu popullin ka ajo që është e mira dhe dobishme në dunjon dhe normalisht ka korrigju gabimet e pushtetarëve për të mirën e tyre në dunjon dhe për të mirën e tyre në ahiret. Dhe nëse ulemat heshtin zulumin e pushtetarëve dhe gabimet e tyre, kush i korrigjon ata? Dhe për këtë shkak shpesh ndodhë në historinë islame bashkohore se marin në dorë e tyre populli punë atëre kur ulemat heshtin dhe nuk e lynë rolën e tyre si duhet. Edhe kjo heshtje e sill atë gabim të madh gjithashtu se kur populli fillon të qeverisë vetveten e tij, do të thotë sikurse një i paditur e një ratë në lëmit e tërtimtarisë me marë përsi për ndërtimin një ndërtese. A mundet bërë në ndërtese? A ndështë a i bënë i rëndit disa tulla dhe ti duke se është ndërtese. Në po me dridhjen ma të vogër, bje për toke dhe shemët. Ashtu është edhe kur populli i cili nuk ka diturimi ndërtimin e shtetit e merë përsi për ndërtimin e shtetit. Në munges të njështërve që din të ndërtojnë shtetit. E ata janë ulemat dhe janë shkencëtarë që vinë dhe më thonë më njëra pas tëra. Dhe kjo është një temë që kemi nevojnë, a vazhdimisht të theksojnë për të mbjellë në zemën dhe mendjen e muslimanëve të ri rrugën e përmisimin dhe rrugën e udhëheqjes dhe rrugën e korrigjimit të gabimeve që ndodhin në kohën kur ata jetojnë. Premësime dhe porosive, dërshesh urëcia e djetarëve dhe lartë pamësia e tyre. Dërshesh urëcia e djetarëve dhe lartë pamësia e tyre. Dhe njohja detale e realitetit të njerëzve në momentit e vështirë për të gjithë atyre zgjidhje dhe rrugëdarje. Sikur se ishte përgjigje e nesit për djetarëve. Erdhën ta ankohën, ta shkeni se fillon, me eshtu ankesën e tyre, me ankesën e ti, eshton atë padurim që vesh është duke u shfaqë, edhe shpërther me një lëtolovi që mund të këtë pasojë të rrezikshme. E tregon se haxhaxhi është pjesë e një procesi që Allahu Gjallahu ka kundërshtuar, ajo është çdo kohë që vjen dhe më e keqe se ajo që është kuptuar. Si rregull, si të rësi, edhe se ka mundësi me pas kohë më të mirë, të kaluarën, të ardhës të të kaluarën. Për shemë, mas haxhaxhit ka ardhë Omer ibn Abdulazizit, radiallahu anhu. E koha e Omer ibn Abdulazizit është kohë shumë më e mirë se koha haxhaxhit, që s'ka asohet. E tash, a mund me thonë nëse hadithin nuk është i sartë? Hadith është i sartë, që nështë më tonë Bukhariu, s'ka të shemë. Mirë po ardhë e momenteve të ardhë, në istë listame, mas disa momenteve të vështira, është dhe vërtetim i regullë se në të rësi shkon sa më darë burimit, sa më darë diturisë, aq më dopt edhe më keq.
Ama nëse në një kohë kthehet detyria dhe sundon, atë kthehet e mira. Por si rregull, shkon ajetut do të sund. Edhe na këtu e dimë të na për shembull. Puna e fesë, edhe pse sot ka një zhvillim e ka një kthim të rive në fe. Po përse një gjendje e adhurimeve, e imanit në zemën e njerëzve, si shumic, para 50 viteve, 60 viteve ka qenë ma i madhë se sot. Puna e shamijës, e grave me shamija, punën e burave që kanë jenërgu haramit. Përshë e mësot, elhamdullila, gjamijat në bushën, si dhe mos përgjumon edhe oborat e tyre, mire po ki problemet të shumëta, ki gjunat të shumëta, që janë fut në shtëpjet e muslimanve. Do të la policia në për ekranët televizive, muzika në ekranët televizive, pas taj kalot për kësaj, lidhshmëri e zemrëve të njerëzve, burave dhe grave, në aktor dhe aktorët të ndryshme, prej seminarëve të ndryshme, që janë gjithashtu dëmtime të imanit dhe adhurimi tanë me Allahun Xhelal. E pas e futë të punë ekonomisë, e kamatës, e kredive që janë futë, pra nësë gjithashtu të më kitë një sërë harama që kanë rinë, për dalin të kalume që s'kanë qenë. E lakurisia në vazat tona, gratët tona, që të kalut më s'kanë qenë, do t'i një grumull të problemeve që janë shfaq amarë s'kanë qenë. Dhe normalisht, për së li themë se ka këtëri që i të zonë për fejë, por edhe e keqë është tu. Që nuk është kjo për qenë pesimist, por është thire për të korrigju atë keqë që ka arë, dhe për të regu se kalumen ka pas iman dhe adhurime ma shumë të që ka sot në të rësi, edhe përse sot dukush të mund tjetë si individ ma i mirë se në një individ që ka jetu para 50 apo 60 vite. Porosia tjetër që delë shesh është se është e kërkuar dhe e përqyëshme durimin e kohën e sprovave dhe nëzitimin e veprat mira. Se vetëm kjo të mbron në moment të fitness. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë al-ibadatu fil harj ka hijratu ilay. Adhurimi në kohën e fitneve dhe trazirave është sikur të më bëj hijrat te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që ulemat kanë thonë se zgjidhja më e mirë edhe ikja më e mirë prej fitneve është shtimi i adhurimit. Që na fat gjithë që bën kundër të kur do të fitna pa kohë adhurimi. Se cilin me fitnin e vetë. Kur ndohë fitnin e të duesh me qenë gjami ma shpesh, në ders ma shpesh, në dhikër ma shpesh, në Kur'an ma shpesh, ju në nërgojsh me gjami, se të kalbohë një fitnin e ty, apo dikujt. Kur ndohë fitnin e duesh me shu i badetin, se kjo është mënyra me e mirë e zgjidhjes apo te i kalimit të asaj krize dhe probleme dhe sfide që ka ndohë. Shkojnë gjdo kohë që vjen i sjetë edhe problemet edhe të lashtë të vetë. Edhe globalizmi, edhe zhvillimi, ta letën jetën aspektin material mirë, po të sjetë problemet tjera. E ta shte si besimtar, du është vazhdim, ishte gjitha situatave dhe rethonave që të krejonë, të jetë zgjidhje, konform, ligjeve të Allahu të gjelar, fjallëve të Allahu subhanahu wa taala, dhe porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu kjo hadith na mëson se kohën e fundit akhiru zaman shtohet fesaki, përhap dhe depërton çdo kohë. Edhe këtë na vesh kemi fillu me po edhe me e përjetu fatkeqësisht. Gjithashtu për rregullave të rëndësishme është që muslimanët mos të rebelohen ka shi pushtetarit zullumqar nëse ai gjykon në përgjithësi me ligjit Allahu për të lartë, edhe se për nëzullon. Në i pushtetari cili mundohet me gjuku me ligjit Allahu, me Kur'an dhe sunat. Dhe normalisht, ndë një mesele përshka të efit ti gabon apo devion, dhe për nëzullon për e dhezë dhe veta, muslimant për bësavë. Ama kër aji e të regon kufrë e ti publikisht, dhe lufton islamin publikisht, dhe i lufton thirësit në islam vazhdimisht, ndajti është e lejuar rebelimin nëse muslimant kanë mundësi me ndryshu atë me një matë mirë se ajë. Por nëse s'kanë mundësi dhe fuqi, atë bëjnë sabër, dhe se të bëjnë fuqi, mirë po nuk kanë dales për të dalë kafshiti, për të rebelu kafshiti dhe për të ndryshu atë me fuqi. Gjithashtu përëmsimeve dhe porosive është
që gjëherë muslimoni i meqë mundohet me largu një zullum të ma me një zullum më të vogël, nëse s'ka mundësi tjetër. Po gjëherë që kesh para dy zullumeve, e largon të madhin duke e duru më të voglin, ose duke e pranua më të voglin, dhe kjo është një regull i logjikshëm që musliman vazhdimisht e kanë përdor në jetën e tyre. Dhe këtë rast me haxhaxhin, që shumica ulemave kanë thonë, ma mirë është me posa për zulumin e haxhaxhit, i cili ka qeveris me ligjit Allahut në të kohë, se sa me darë ka shqiti për me ndruke zulumqar, e me ndodhë një fesat ma i madhë, ajo është do më dhëmë vrasja e muslimanve me zveti dhe shkatrimi tyre. Pra këshikoni, qëfar porosi indirekte, për kapitullin që flasim dhe shikoni sancimet e porosi direkte për nxitimin e vepra të mira dhe orientimin pas ulemave në jetën e sprovave dhe telasheve në cilët jetën muslimanë. Elusim Allahu Azza wa Jalla, vazhdimisht në jetë dituri dhe urtësi, në jetë më thonë vepra të mira, në jetë adhurime në kohën e sprovave, në bënë vazhdimisht njerës që mundohen të te kalojnë probleme dhe telashet duke ndjek ata që e përmendin Allahun dhe nuk ndjekin nefshin e tyre dhe qëndrojnë me ata që falen ditën edhe natën.